بسم الله الرحمن الرحيم Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirëshmit, mëshirë plotit, çdo lavdërim i përket Allahut, Zotit të botëve, të gjithë mëshirëshmit, mëshirë plotit, sunduesit të ditës së gjykimit. Vetëm ty të adhurojmë, dhe vetëm prej teje, ndihmë kërkojmë. Udhëzona në rrugën e drejt, në rrugën e atyre që u ke dhuruar mirësi, e jo në të atyre që kanë shkaktuar zemrimin tënd, as në të atyre që janë të humbur. Surja El Bekare, Medinase, 286 vargje. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirë shmit, mëshirë plotit, Elif, Lam, Mim. Ky është libri në të cilin nuk ka dyshim. Ai është udhërrëfyes për të devot shmit, të cilët besojnë në të fshehtën, falin namazin dhe japin nga ajo që u kemi dhënë ne. Dhe për ata që besojnë në atë që të është shpallur ty, o Muhammed, në atë që është shpallur për para teje dhe që me bindje i besojnë jetës tjetër. Ata janë udhëzuar në rrugë të drejtë nga Zoti i tyre, dhe pikërisht ata janë të shpëtuarit. Sa për ata që mohojnë, njësoj është, i paralajmërove, apo nuk i paralajmërove, ata nuk besojnë. Allahu i ka vulosur zemrat e tyre, ndërsa në veshët dhe sytë e tyre kanë mbules. Ata i pret një dënim i madh. Ka disa njerëz që thonë, besojmë në Allahun dhe në ditën e gjykimit, por, në të vërtet, ata nuk janë besimtar. Ata përpiqen të mashtrojnë Allahun dhe besimtarët, por, në të vërtet, mashtrojnë vetëm vetveten, megjithse nuk e ndjejnë. Në zemrat e tyre ka një sëmundje, të cilën Allahu u ashton. Ata i pret një dënim i dhëmshëm për shkak të hipokrizisë së tyre. Kur u thuhet, mos bëni çarregullime në tokë, ata thonë, ne bëjmë vetëm përmirësime në tokë. Por jo, në të vërtet, pikërisht ata janë shkaktarët e çrregullimeve, ndonëse nuk e ndjejnë. Kur atyre u thuhet, besoni edhe ju ashtu siç kanë besuar njerëzit e tjerë, ata thonë, vallë, a të besojmë edhe ne ashtu siç besojnë mendjelehtët? Por jo, në të vërtet pikërisht ata janë mendjelehtët, por nuk e din këtë. Kur takohen me besimtarët, ata thonë, besojmë. Por kur mbesin vetëm me djajt e tyre, thonë, në të vërtet, ne jemi me ju. Ne vetëm po talëshim. Allahu do të talet me ata, dhe do t'i lërë një kohë të gjatë që të bredhin verbërisht në mendje madhësinë e tyre. Pikërisht, këta janë ata që kanë këmbyer udhëzimin me humbjen. Kështu që tregëtia atyre nuk usolli kur farë do bie, dhe as nuk ishin të udhëzuar në rrugën e drejtë. Rasti i tyre
shëmbëllen me rastin e atyre që ndezin një zjarr, dhe kur ai u andriçon çka në rreth vetes, Allahu u amer dritën, i lënë në errësir, dhe ata nuk shohin asgjë. Ata janë të shurdhër, me mecë e të verbër, prandaj nuk kthehen në rrugë të drejtë. Ose shëmbëllen me ata që gjatë shtërëngatës nga qielli, shoqëruar me errësir, bubullim dhe shkreptim, i mbyllin veshët me gishtat e tyre për të mos dëgjuar ushtimin nga frika e vdekjes. Kështu, Allahu i ka nën kontroll mohuesit. Shkreptima, po thuaj u amer shikimin. Sa herë që ajo u andriçon rrugën, ata ecin, dhe kur i kaplon errësira, ndalen. Sikur të donte Allahu, do t'u amerte dëgjimin dhe shikimin. Pa dyshim, Allahu është i fuqishëm për çdo gjë. O njerëz, adhuroni Zotin tuaj, i cili ju ka krijuar ju dhe ata që ishin para jush, që të mund të ruheni nga të këqijat, i cili e ka bërë për ju tokën shtres dhe qiellin ndërtes, i cili prej së larti zbret ujë dhe nëpërmjet tij bën që të rriten fruta si ushqim për ju. Prandaj, mos sajoni me vetëdije zota të barabart me Allahun. Nëse ju dyshoni në atë që ja kemi zbritur robit ton, Muhamedit a.s., atëherë, hartoni një sure të ngjashme me atë që ja kemi shpallur ati. Thirrni në ndihmë edhe dëshmitarët tuaj që ja adhuroni në vend të Allahut, nëse jeni të sinqertë. Nëse nuk mundeni, dhe kurse si nuk do të mundeni, atëhere, ruajoni zjarrit, lënd djegëse e të cilit janë njerëzit dhe gurët, dhe që është përgatitur për të ndëshkuar mohuesit. Ata që besojnë dhe bëjnë vepra të mira, gëzoj me kopshte të xhenetit, në për të cilat rrjedhin lumenjë. Sa herë që atyre t'u jepet si ushqim ndo një fruti kopshteve, ata do të thonë: këtë e kemi ngrënë edhe për para. Por atyre do t'u jepen vetëm fruta të ngjashme me ata të tokës. Në xhenet, ata do të kenë bashkëshorte të pastra, dhe atje do të jetojnë përgjithmonë. Allahu nuk nguron të jap shembull mushkonjën ose diçka më të madhe se ajo. Ata që besojnë e dinë se kjo është e vërteta nga Zoti i tyre, kurse ata që nuk besojnë thonë: çfarë kërkon të tregoj Allahu me këtë shembull? Nëpërmjet ti ai shumë kënd e lënë humbje, e shumë kujt i andriçon rrugën e drejtë. Ai i lënë humbje vetëm gjynahqarët e mëdhenj, të cilët shkelin besën e Allahut pasi e patën dhënë, ndërprejnë atë që ka urdhëruar Allahu për ta mbajtur lidhur, dhe bëjnë gatresa në tokë. Ata janë një mend të shkatëruar. Si mund ta mohoni Allahun ndërkohë që keni qenë të pajetë, e ai ju dha jetën? Pastaj ai do t'ju bëjë të vdisni, më pas do t'ju ringjall, e në fund do të ktheheni tek ai. Është ai që për ju ka krijuar çdo gjë që ka në tokë, pastaj i është drejtuar qiellit dhe e ka rregulluar duke e bërë atë shtat qiej. Ai është i dijshëm për çdo gjë. Kur Zoti yt u tha engjëjve: unë do të krijoj një mëkëmbës që do të zbatoj ligjet e Zotit në tokë, ata than: a do të vesh atje dikë që do të bëj çrregullime e do të derdh gjak në të, ndërkohë që ne të madhërojmë
të lavdërojmë dhe të lartësojmë ashtu si të takon ty. Ai tha, un di atë që ju nuk e dini. Allahu ia mësoi Ademit emrat e çdo gjëje. Pastaj u paraqiti engjëve dhe u tha, më tregoni emrat e tyre, nëse ajo që thoni është e vërtet. Qofsh i lavdëruar, than ata, ne dim vetëm atë që na ke mësuar ti. Në të vërtet, ti je i gjithdituri, i urti. O Adem, tha ai, u atrego atyre emrat e gjërave. Kur ai u atregoi emrat e tyre, Allahu tha, a nuk ju kam thënë se vetëm unë i di fshehtësitë e qiellit e të tokës, dhe vetëm unë e di çfarë tregoni haptazi dhe çfarë fshihni. Kur u tham engjëjve, përuluni në seçde para Ademit, ata u përulën, përveç Iblisit, i cili nuk deshi, u tregua mendje madhe dhe u bë mos besimtar. Ne tham, o Adem, jeto ti dhe gruaja jote në xhenet, dhe aty hani sa të doni e kur të doni, por mos ju afroni kësaj peme, se ndryshe do të bëheni të padrejt. Shejtani i shtyu të gabojnë e i nxorri nga lumturia ku ishin. Zbritni, u tham ne, do të jeni armiq të njeri tjetrit. Në tokë do të qëndroni, do të keni furnizim e do të jetoni deri në një kohë të caktuar. Ademi mësoi disa fjalë se si të kërkonte falje nga Zoti i tij, kështu që ai ia pranoi pendimin. Sigurisht, ai i pranon shumë pendimet. Ai është mëshirë ploti. Ne u tham, zbritni të gjithë prej xhenetit. Kur t'ju vi udhërrëfimi ynë, ata që do t'i përmbahen atij, nuk do të kenë frikë dhe nuk do të dëshpërohen. Kurse ata që i mohojnë dhe i përgënjeshtrojnë shpalljet tona, do të jenë banor të zjarrit, ku do të mbesin gjithmonë. O bijtë e Izraelit, kujtoni të mirat që ju kam falur. Përmbushni premtimin që më keni dhënë, që edhe unë të përmbush premtimin që ju kam bërë për t'ju futur në xhenet. Vetëm prej meje duhet të friksoheni. Besoni në atë Kur'an që kam zbritur si vërtetues të shkrimeve tuaja, e mos u bëni mohuesit e parë të tij. Mos i këmbeni shpalljet e mia me një vlerë të vogël dhe ruhuni vetëm prej meje. Mos e përzjeni të vërtetën me të pavërtetën, dhe të vërtetën mos e fshihni me vetëdije. Faleni namazin, jepeni zeqatin dhe përkuluni në ruku bashkë me ata që përkulen në namaz. Vall, a ju urdhëroni njerëzit që të bëjnë të mira e veten po e harroni, ju që lexoni shkrimet? A nuk arsyetoni? Kërkoni ndihmën e Allahut me durim e me namaz. Kjo është një mend e vështirë, përveç se për të devotshmit, që janë të bindur se do të takojnë Zotin e tyre dhe se do të kthehen tek ai. O bijtë e Izraelit, kujtoni të mirat që ju kam dhënë dhe që ju kam ngritur mbi njerëzit e tjerë të asaj kohe. Friksojuni ditës kur askush nuk do të mund të bëj asgjë për askënd, dhe kur prej askujt nuk do të pranohet as ndërmjetësim,
as shpërbles, e as që do të ndimoheni. Kujtoni se si ju shpëtuam nga populli i faraonit, i cili ju shtypte mizorisht, ju atherte djemt e ju alinte të gjalla femrat. Kjo ka qenë një sprovë madhe për ju nga Zoti juaj. Kujtoni se si e çam detin e ju shpëtuam, ndërsa në praninë tuaj i fundosëm njerëzit e faraonit. Kujtoni kur i caktuam Musait 40 net për takimin me të, e pastaj ju adhuruat viçin, duke vepruar si keqbërës. Pastaj ne ju falëm që të bëheni mirënjohës. Kujtoni kur Musait i dham librin dhe dalluesin që të udhëzoheni në rrugën e drejtë, dhe kur ai i tha popullit të vet: O populli im, ju vetëm vetes i bët keq kur e adhuruat viçin si Zot. Prandaj kthehuni të penduar te krijuesi juaj dhe vritni njëri tjetrin. Kjo është më mirë për ju në sy të krijuesit tuaj. Ai ju a fali gabimin, sepse ai i pranon shumë pendimet dhe është mëshirë ploti. Kujtoni kur i that Musait: O Musa, ne nuk do të të besojmë ty derisa të shohim Allahun haptazi. Atëhere një rufe ju goditi, ndërsa ishit duke parë. Pas vdekjes suaj, ne ju ringjallëm që të bëheni falenderues. Pastaj bëm që ret t'ju bënin hije, dhe ju zbritëm manën dhe thëllëza, duke thënë: Hani nga ushqimet e mira që ju kemi dhënë. Ata nuk ishin mirënjohës, dhe kështu nuk na bën keq neve, por i bën keq vetes. Kujtoni kur tham: Hyni në këtë qytet, dhe hani çdo doni dhe sa të dëshironi. Por duke hyrë në qytet, përuluni në sejdë dhe thoni: Falna, që ne t'ju afalim gabimet. Atyre që bëjnë vepra të mira, ne u ashtojmë shpërblimin. Por keqbërësit e ndryshuan fjalën që ju tha me një fjalë tjetër. Prandaj ne u sollëm atyre që bën këtë padrejtësi një dënim nga qielli për mosbindjen e tyre. Kur Musai kërkoi ujë për popullin e tij, ne i tham: Bjeri gurit me shkopin tënd. Atëhere nga ai shpërthyen 12 burime, dhe çdo fis e dinte burimin e vet. Ne tham: Hani e pini prej begative të Allahut, dhe mos bëni të këqija e mbrapshti në tokë. Kujtoni kur i that: O Musa, ne nuk mund të kënaqemi vetëm me një lloj ushqimi. Prandaj lutju për ne Zotit tënd të na dhurojë nga ato që jep toka: perime, tranguj, thjerrza, qep dhe hudra. Ai ju tha: Vërtet doni të ndroni atë që është më e mirë me atë që është më e dobët? Shkoni në qytet. Atje do të gjeni atë që kërkoni. Ata i kaploi poshtërimi dhe përulja, dhe merituan zemërimin e Allahut. Kjo ndodhi sepse ata i mohonin shpalljet e Allahut dhe i vrisnin të dërguarit pa asnjë të drejtë. Kjo ndodhi sepse ata kundërshtonin dhe kalonin çdo kufi. Ata që besojnë në Kur'an, hebrejt, të krishterët dhe sabinët, kushdo prej tyre që beson Allahun dhe jetën tjetër si pas Kur'anit dhe bën vepra të mira si pas Islamit, do të shpërblehen nga Zoti i tyre. Ata nuk do të kenë pse të friksohen apo të pikëllohen. Kujtoni, o hebrejnj, kur morëm besën tuaj dhe ngritëm mbi ju malin tur, duke thënë: Merreni seriozisht
atë që ju dham dhe mbani në mendje rregullat e saj në mënyrë që të ruheni nga gjunahet. Por më pas, ju i kthyet shpinën beslidhjes, dhe sikur të mos ishte mirësia e Allahut ndaj jush dhe mëshira e tij, do të ishit të humbur. Sigurisht që ju keni dëgjuar për ata prej jush që shkelën sabatin, edhe të cilve ne u tham, bëhuni majmun të përçmuar e të urryer. Këtë dënim e bëm para lajmërim, për bashkohësit dhe për brezat e tyre pasardhës, si edhe këshill për ata që i friksohen Allahut. Kujto kur Musaj i tha kombit të vet, Allahu ju urdhëron të therrni një lop. Ata than, a do të tallesh me ne? Zoti më ruajt, tha Musaj, të bëhem unë nga të paditurit. Ata than, lutju Zotit tënd që të na shpjegoj si duhet të jetë ajo. Musaj tha, ajo të jetë një lop, as plak, as e re, por e mesme. Pra, bëni atë që ju është urdhëruar. Ata than, lutju Zotit tënd që të na shpjegoj çfarë ngjyre të ketë ajo. Musaj tha, ai thot se ajo duhet të jetë lop me ngjyrë të verdhë të ndezur, të cilën e pëlqejnë shikuesit. Ata than, lutju Zotit tënd që të na shpjegoj çfarë lloj të jetë, sepse lopët të gjitha na duken njësoj, e ne, në dashtë të Zoti, do të udhëzohemi në rrugën e drejtë. Musa i tha, a i thot se lopa s'duhet të jetë e lodhur nga lërimi, apo nga ujitja e tokës, por të jetë e shëndosh dhe pa asnjë tëmet. Ata than, tani na the të vërtetën. Kështu, ata e therën lopën, por deshelan pa flijuar. Dhe, pasi vrat një njeri e u grindët me njeri tjetrin në lidhje me të, Allahu e nëzori në shesh atë që fshihnit ju. Ne ju tham, prekeni të vrarin me një copë të lopës e flijuar. Dhe kështu, Allahu do t'i ngjallë të vdekurit dhe do t'ju tregoj mrekullitë veta, që ju të kuptoni. Por pas kësaj, zemrat tuaja u forcuan e u bën siguri, madje edhe më të forta. Në të vërtet, ka gur nga të cilët burojnë lumenj. Ka të atil që çahen e nga të cilët rjedh uj. Madje ka edhe syresh që rëzohen nga frika e Allahut. Allahu nuk është i pavëmendshëm ndaj veprimeve tuaja. Alhamdulillahilladhi bi ni'matihi tatimmu s-salat. Surja El-Bekare, Medinase, 286 vargje. Vërtet shpresoni ju, besimtar, se ata hebrejt do t'ju besonin ju, ndërko që disa prej tyre i dëgjonin fjalët e Allahut dhe pasi i kuptonin, me vetëdije i shtrembëronin ato. Kur takohen me besimtarët, ata thonë, ne besojmë, e kur ngelin vetëm me njëri tjetrin, ata thonë, a u tregoni atyre atë që u a ka shpallur Allahu në Teurat për ta përdorur si argument kundër jush te Zoti juaj? A nuk po mendoni? A nuk e din ata se Allahu di çfarë fshehin dhe çfarë shpallin? Disa prej atyre janë analfabet. Nuk e njohin librin, përveç disa trillimeve dhe flasin vetëm me hamendje. Mjera ta,
që me duart e tyre shkruen librin, e pastaj thonë, kjo është prej Allahut, që për këtë të kendo një dobi të vogël materiale. Mjera ta, për çfar kanë shkruar me duart e tyre, dhe mjera ta, për çfar kanë fituar. Ata thonë, zjarri do të na prek vetëm ca ditë të numëruara. Thua ju, o Muhammed, a keni marë për këtë ndonjë zotim prej Allahut, kështu që ai nuk do të shkel kur zotimin e vetë dhe do t'ju dënoj pak? Apo po shpifni kundër Allahut gjëra që nuk i dini? Nuk është kështu si thoni ju. Ata që bëjnë vepra të këqija dhe mbulohen nga fajet e veta, do të jenë banor të zjarrit të xhehenemit, ku do të qëndrojnë përgjithmonë. Kurse ata që besojnë e bëjnë vepra të mira, do të jenë banor të xhenetit, ku do të qëndrojnë përgjithmonë. Kujtoni kur ne morëm besën tuaj, o bijtë e Izraelit, se do të adhuroni vetëm Allahun, do të silleni mirë me prindrit, të afërmit, i jetimët dhe të varfrit, do të thoni fjalë të mira njerëzve, do të falni namazin e do të jepni zeqatin. Mirë po më pas, ju ja kthyet shpinën beslidhjes përveç një pakice prej jush duke ju shmangur edhe tani, dhe kujtoni kur nga ju morën besën që të mos derdhni gjakun e njëri tjetrit, dhe që të mos e dëboni njëri tjetrin nga banesa tuaja. Ju e pranuat këtë dhe dolët dëshmitar. Mirpo, ja te kjeni, duke vrar farefisin tuaj, duke i dëbuar disa syresh nga shtëpit e veta, dhe duke ndimuar njëri tjetrin kundër tyre, fajsisht dhe armiqësisht, dhe kur ju vinë të robëruar, ju i shpëtoni nga robëria me të holla, ndërko që me marveshje e keni të ndaluar të dëboni. Mos val, një pjesë të librit, të oratit, e besoni, kurse pjesën tjetër e mohoni, cili do prej jush, që vepron kështu, do të ndëshkohet me poshtërim në këtë jetë, ndërsa në ditën e kiametit do të dërgohet në dënimin më të ashpër. Allahu nuk është i pavëmendshëm ndaj veprimeve tuaja. Këta janë ata që jetën e kësaj bote e kanë blerë me jetën e ardhshme. Atyre nuk do t'u lehtësohet dënimi dhe askush nuk do t'u vijë në ndihmë. Ne i dha Musajt librin, dhe pasti quam të dërguarit njërin pas tjetrit. Ne i dha Misajt, të birit të Merjemes, mrekulli të qarta dhe e mbështetëm atë me shpirtin e shenjtërisë Gjebrailin alejhiselam. Sa herë që ndonjë i dërguar ju sillte atë që nuk ju pëlqente, ju kapardiseshit. Prandaj disa i quajtët gënjeshtar e disa i vrat. Ata thonë, zemra tona janë të vullosura. Jo, s'është ashtu, por ata i ka mallkuar Allahu për shkak të mohimit të tyre, prandaj shumë pak prej tyre besojnë. Dhe kur një libër që vërteton të shkrimet e tyre u erdhi atyre nga Allahu, ndonëse përpara luteshin për ndihmë kundër jo besimtarve. Pra, kur u erdhi ajo që e dinin se është e vërtet, ata e mohuan atë. Prandaj, mallkimi i Allahut qoftë mbi mohuesit. Ata e shiten veten keq, kur nuk besuan në atë që shpalli Allahu, nga zilia se Allahu ja zbret shpalljen kujt të dëshiroj nga robët e vet, dhe kështu tërhoqën mbi vete zemrim për mbi zemrim. Sigurisht që mohuesit i pret një dënim poshtrues.
kur atyre u thuhet. Besoni në atë që ka shpalur Allahu, ata përgjigjen. Ne besojmë në atë që na është shpalur neve, duke mos besuar në atë që është zbritur më pas, ndonë se ajo është e vërteta që pohon shkrimet e tyre. Thua ju atyre, nëse ishit besimtar, përse i vrat profetet e Allahut, atëhere kër ju erdhen. Musaj, ju soli shenjët e qarta, por gjatë mungesës e ti, ju adhuruat viçin si Zot, prandaj u bët fajtor të mëdhenj. Kur morëm besën tuaj dhe ngritëm mbi ju malin e turit, tham, merreni seriozisht atë që ju kemi dhënë dhe dëgjoni. Ju that, ne dëgjuam, por kundrështojmë. Për shkak të mohimit, atyre u ishte rënjosur në zemra dashuria dhe adhurimi për viçin. Thua ju, nëse jeni vërtet besimtar, sa gjë të keqe po ju urdhërua ka besimi juaj. Thua ju, nëse shtëpia e jetës së përtejme, xheneti, tek Allahu është vetëm për ju, e jo për njerëzit e tjerë. Atëhere, kërkoni vdekjen, nëse ajo që thoni është e vërtet. Por, ata kurse si nuk e dëshirojnë vdekjen për shkak të të këqijave që kanë bërë. Allahu i njeh mirë keqbërësit. Dhe vërtet, do t'i gjesh ata më lakmues për të jetuar se sa njerëzit e tjerë, madje edhe se paganët, se cili nga ata dëshiron të jetoj 1000 vjet, por edhe nëse jeton aq, nuk do të mund t'i ikë dënimit. Allahu i sheh punët e tyre të këqija. Thua ju, o Muhammed, atyre që janë armiq të Gjebrailit, se ai e ka zbritur Kur'anin në zemrën tënde me lejen e Allahut, si vërtetues të librave të shenjtë të mëparshëm dhe si udhërrëfyes e lajmë të mirë për besimtarët. Kush është armik i Allahut, i engjeve të ti, i të dërguarve të ti, i Gjebrailit dhe Mikailit, ta di se Allahu është armik i jo besimtarve. Ne të kemi zbritur ty shpallje e shenjat të qarta, të cilave vetëm njerëzit e këqinj nuk duan të besojnë. A thua çdo herë që japin ndonjë premtim, disa prej tyre e flakin tej atë? Jo, por shumica e tyre nuk besojnë. Tani që atyre u erdhi një i dërguar nga Allahu, vërtetuesi i shkrimeve që kanë me vete, një grup prej atyre, të cilve ju dhan shkrimet, e hodhën pas shpine librin e Allahut, gjoja se nuk dinin gjë për atë. Dhe shkuan pas shpifjeve që bënin djajt kundër mbretërisë së Sulejmanit. E Sulejmani nuk ishte mohues, por djajt ishin mohues. Ata u mësonin njerëzve magjin dhe dijenin që u ishte dërguar dy engjëve në Babiloni, Harutit e Marutit. Këta engjëj nuk i mësonin dokuj magji pa i thënë, ne jemi dërguar për t'ju vënë në provë. Andaj, ti mos u bëj mohues duke mësuar apo ushtruar magjin. Dhe njerëzit mësuan nga këta të dy se si t'i ndajnë bashkëshortët. Por magjistarët nuk mund t'i bëjnë dëm askujt pa lejen e Allahut. E megjithatë, njerëzit mësojnë ato gjëra që i dëmtojnë e nuk u bëjnë dobi. Në të vërtetë, ata e dinin se ai që e përvetësonte këtë mjeshtri nuk do të kishte kurfar të mire në jetën tjetër. E sa e keqe është ajo për të cilën shiten shpirtrat e veta. Ah, sikur ta dinin ata. Sikur ata të besonin dhe të ruheshin nga gjunahet, shpërblimi i Allahut do të ishte
më i mirë. Ah, sikur ta dinin ata. O besimtar, mos thoni Rajna, por thoni Undhurna. Na shiko dhe dëgjoni. Për mohuesit ka dënim pikëllues. Ata që mohojnë, si i thtarët e librit, ashtu edhe paganët, nuk dëshirojnë që t'ju zbres ndonjë e mirë nga Zoti juaj, por Allahu i adhuron mëshirën e vet, kujt doj. Allahu zotron mirësit male. Për çdo varg Kurani që ne e shfuqizojmë apo që e bëjmë të harrohet, ne sjellim ndonjë tjetër më të mirë ose të ngjashëm me të. A nuk e di ti se Allahu është i fuqishëm për të bërë çdo gjë? A nuk e di ti se vetëm Allahut i përket sundimi i qiejve dhe i tokës? Përveç Allahut, ju nuk jeni tjetër mbrojtës e as ndihmës. A mos doni të pyesni të dërguarin tuaj, ashtu si që pyet Musaj më parë? Cili do që e ndron besimin me mohim, pa dyshim që e ka humbur rrugën e drejt. Shumë nga istaret e librit, prej zilis që ka në vete, dëshirojnë që t'ju kthejnë nga besimi në mos besim, tani që e vërteta është e qartë për ata. Por ju, falini ata dhe lërini, derisa të arri urdhëri i Allahut. Vërtet, Allahu është i fuqishëm për çdo gjë. Faleni namazin dhe jepeni zekatin. Çfarë do të mirë që të bëni për shpirtin tuaj, do ta gjeni tek Allahu. Në të vërtetë, ai sheh mirë gjithçka që bëni. Ata thonë, askush nuk do të hyjë në xhenet përveç hebrejve ose të krishterve. Këto janë dëshirat e tyre boshe. Thua ju, o Muhammed, nëse është e vërtet ajo që thoni, atëhere, sillni provën tuaj. Vërtet, ata që i përulen Allahut dhe bëjnë vepra të mira, do ta kenë shpërblimin te Zoti i tyre. Nuk do të friksohen e as do të pikëllohen. Hebrejt thonë, të krishterët nuk kanë kur farë udhërëfimi ku të mbështeten. Edhe të krishterët thonë, hebrejt nuk kanë kur farë udhërëfimi ku të mbështeten. Ndërko, të dyja palët lexojnë të njëjtin libër. Po kështu, edhe ata që nuk dinë, thonë të njëjtat fjalë. Allahu do t'i gjykoj kundër shtitë e tyre në ditën e kiametit. Kush është më fajtor se ai që pengon të përmendet në për xhamit e Allahut emri i tij dhe përpiqet për shkatërimin e tyre? Ata nuk duhet të hyjnë në to, përveç se të frikësuar. Për ata në këtë jetë ka poshtërim, kurse në jetën tjetër dënim të madh. Të Allahut janë lindja dhe perëndimi. Pra, nga do që të ktheheni, është fytyra, ana e Allahut. Vërtet, Allahu është gjithë përfshirës dhe i gjithë dijshëm. Ata thonë, Allahu ka bërë një fëmijë, i lavdishëm dhe i lartësuar qoftë ai. Për kundrazi, ati i përket çdo gjë që gjendet në qiej e në tokë, dhe ati i nënshtrohet gjithçka. Ai është krijuesi i qiejve dhe i tokës, pa shembull të mëparshëm, dhe kur vendos për diçka, vetëm thot për të, bëhu, dhe ajo bëhet. Kurse të paditurit thonë, përse Allahu nuk flet me ne, ose së paku të na sillte ndonjë shenjë?
njësoj thonin edhe ata para tyre. Zemrat e tyre i përngjajnë njëra tjetrës. Ndërko, ne ua kemi treguar qartë shenja tona atyre që besojnë bindshëm. Një mend, ne të kemi dërguar ty, Muhammed, si sjellës të lajmit të mirë dhe paralajmërues. Ti nuk do të pyetesh për banorët e zjarrit flagërues. As hebrejt, as të krishterët nuk do të jenë të kënaqur me ty, derisa të pranosh besimin e tyre. Thuaju, vetëm udhërrëfimi i Allahut është i drejtë. E në qoftë se pas diturisë që të ka zbritur, ti ndjek dëshirën e atyre, atëhere askush nuk do të të ndimonte apo mbronte nga dënimi i Allahut. Ata që u kemi dhënë librin dhe e lexojnë ashtu siç është shpallur, ata besojnë vërtet në të, kurse ata që nuk besojnë në të, padyshim, janë të humbur. O bijt e Izraelit, kujtoni të mirat që ju dhash, dhe që ju ngrita mbi gjithë njerëzit e tjerë të asaj kohe. Friksojuni ditës kur askush nuk do të mund të bëj asgjë për askënd, dhe kur prej askujt nuk do të pranohet as ndërmjetësim, as shpërblesë, dhe as që do të ndihmoheni. Kur Allahu e provoi Ibrahimin me disa urdhërime, të cilat ai plotësoi, Allahu i tha: Unë do të të bëj ty imam prijes të njerëzve. Po pasardhësit e mi, pyeti ai. Allahu tha: Premtimi im nuk i përfshin të padrejtët. Kujtoni kur ne e bëm Qaben vend grumbullimi dhe sigurie për njerëzit, duke thënë: Bëjeni vendin e Ibrahimit si vend faljeje. Ne i urdhëruam Ibrahimin dhe Ismailin: Pastrojeni shtëpinë time, Qaben, për ata që e vizitojnë, që rrinë aty për adhurim dhe që falen duke u përkulur dhe përulur. Kur Ibrahimi u lut: Zoti im, bëje këtë vend qytet të sigurt dhe furnizoj me provime banorët e ti, ata që besojnë në Allahun dhe në jetën tjetër, Allahu tha: Atë që nuk beson, për pak kohë do ta bëj që të kënaqet, e pastaj do ta hedh në dënimin e zjarrit. E sa vendbanimi keq që është ai. Kur Ibrahimi dhe Ismaili ngritën themelet e Qabes, u lutën: O Zoti ynë, pranoje prej nesh këtë vepër. Me të vërtet, ti je ai që dëgjon dhe di gjithçka. O Zoti ynë, na bëj të përulur ndaj teje, bëj që edhe pasardhësit tan të jenë të përulur ndaj teje. Tregon arritet e haxhit dhe pranoje pendimin ton, se pa dyshim, ti je pranuesi i pendimit, mëshirë ploti. O Zoti ynë, dërgo tek ata një të dërguar nga gjiri i tyre, që t'u lexojë shpalljet e tua, t'ua mësoj librin dhe urtësin, rregullat e fesë, e t'i pastroj nga gjunahet. Vërtet, ti je i plotfuqishmi dhe i urti. Fes se Ibrahimit i shmanget vetëm ai që e nënshmon vetveten. Ne e zgjodhëm atë në këtë botë, kurse në botën tjetër ai do të jetë ndër të mirët. Kur Zoti i tij i tha: Përulu, ai u përgjigj: Ju përula Zotit të gjithësisë. Ibrahimi u dha këtë porosi fëmijëve të tij, po ashtu edhe Jakubi. O bijtë e mi, padyshim, Allahu ka zgjedhur për ju fenë e vërtetë.
Prandaj, mos visni ndryshe, veç se duke qenë musliman të nënshtruar, ndaj ati. A ishit ju të pranishëm kur Jakubit ju afrua vdekja dhe i pyjeti të bijt? Çfarë do të adhuroni pas meje? Ata u përgjigjen. Ne do të adhurojmë Zotin tënd, që është edhe Zoti i etërve të tu, Ibrahimit, Ismailit dhe Isakut, një Zot të vetëm, ne ati i nënshtrohemi. Ata njerëz tashmë kanë kaluar. Ata do të kenë çfarë kanë merituar, dhe ju do të keni atë që meritoni, e nuk do të pyeteni për veprat e tyre. Ata thonë, bëhuni hebrejnë ose të krishterë, që të jeni në rrugë të drejtë. Thua ju, në asnjë mënyrë, ne jemi të fesë pasër të Ibrahimit, i cili nuk ka qenë i dhujtarë. Thoni, ne besojmë në Allahun, në atë që na është shpallur neve Kur'anin, në atë që i është shpallur Ibrahimit, Ismailit, Ishakut, Jakubit dhe Esbatve, 12 bijve të Jakubit, në atë që i është dhënë Musait e Isait, dhe në atë që u është dhënë profetëve nga Zoti Medinase. 286 vargje. Nëse ata besojnë në atë që besoni edhe ju, atëherë janë në rrugën e drejtë. E nëse ja kthejnë shpinën asaj, atëherë sigurisht që do të përçahen. Por Allahu të mjafton ty, Muhammed, si mbrojtës kundër atyre. Ai i dëgjon dhe i di të gjitha. Thoni, kjo fe është ngjyra që na ka dhënë Allahu. S'ka ngjyrë më të bukur se ajo që jep Allahu. Ne vetëm atë adhurojmë. Thuaj, a mos doni të haheni me ne për Allahun, kur ai është Zoti ynë dhe Zoti juaj? Ne jemi përgjegjës për veprat tona, kurse ju për tuajat. Ne vetëm ati i përkushtohemi. Apo thoni se Ibrahimi, Ismaili, Isaku, Jakubi dhe Esbatët kanë qenë shifut me fe ose të krishterë? Thua ju. A i dini më mirë ju, apo Allahu? Kush është më keqëbërës se a i që fsheh të vërtetën e ardhur prej Allahut? Por Allahu nuk është i pavëmendshëm ndaj veprave që punoni ju. Ata njerëz tashmë kanë kaluar. Ata do të kenë çfarë kanë merituar, dhe ju do të keni atë që meritoni, e nuk do të pyeteni për veprat e tyre.